Tash me marrë puna dejte ma e keqa, më mund, ja nis me hup jetën dikush, me ardhë dejte vrasja, dejte aty, eskalojnë, po eskalojnë, sa në me heka terminologjinë ato shamjet, ato fymjet, ato së unë, për shembull, unë për vetën të po flasën, me ato sirenat e kjera që bojnë ashtu, mu më kam pengu shumë, për shembull, edhe ato janë shumë pengesa, në qëtu sene ka konflikte ma shumë. Ka edhe në lokale sene, tash të rit kanë evolu pak sene, tash e tash po menoj se a jena gangster, a jena të fort ashtu. Kur kam bo men atë që unë e kthena këtë gjendje dhe shpreh pendim publikisht para kamera. Dje kur më ka parashtru pyetja, tha qa është tema? Tha për, kanë një pyet tha për a jeni pendu që se sen. Thash po, thash do më do thash publikisht. Thash me kallzu që më pendu edhe që nuk ka, nuk t'sjelli kurgjo të mira veprimtaritë që më kanë unë. Thjesht është një rol i tjetërkujna, një aktrim thjesht, një aktrim. Në qoftë se arrin me mrri deri ku kum mrri unë qëtu, me shumë vështirësi, me shumë seanca, shumë terapi, shumë sfida, Kam punë të mirë, po s'besoj që bën me arrit ditë, për shkak se bën me pas përfundimin shumë të keq. Ka mundësi me shku deri edhe te ma keqja, deri te vetëvrasja, deri te sene tjera, deri te. Unë jam kon në faza shumë, janë të informuar edhe institucioni këtë, unë jam kon në faza shumë katastrofale. Jam ra në depresion me 10 herë. Jam i burgos një parë që e kom shpu buzën tem, që e kom kërku drejtët e mia. Thjesht e kam bo për padrejtësi që më ka bo. Ka bo padrejtësi për gjykate. Jo që se kom meritu dënimin, unë e kom meritu dënimin, edhe jam shumë i kënaqshëm me dënim, po jo 15 vite për disa vjedhje shumë të vogla. Disa grabitje shumë të vogla. Pa e lëndu kur kom pa kurgjë. Të rive ja kisha bo një apel, nuk ka trimëri me bo sene të këqija, trimëri është më e madhja, trimëri është me ju kthy familjes vet, me ju nimu familjes vet, me marrë një rrogë mesatare, me marrë një zanat, me marrë një punë, çfarë do koftë, e me pas rahat kryt në familjet vet, e me s'me dhunu familjen, me s'me shti familjen në zamet, me nga poshtë për pjece, ma shumë hjek familja se hjek ti, se hjek këtu. Unë e kisha bo një apel për krejt rininë e Kosovës. Ju kisha lut, mos e bini vetën as në polici me shku, e jo me ardhë dhe qëtu. Erdhë dhe qëtu, përfundoi jeta juve. Ju kisha lut, se rinia e Kosovës është e mirë, e kemi rini shumë, çone vetën përpara, bëni sene të mira, mos veproni sene që unë e kum vepru vetë. Se sot s'jem ka mujt çoj kryt as familjes as kërkuna, pe ni vetën shumë poshtë. Ju kisha lut gjithsecilit, çone një rrugë drejt, largonu pi shoqërisë të keqe, edhe të familjes të paqe, largo pi tina, të koftë i keq, se s'ka hajr kurgjë pi tina. Shkon jeta në burg e hup veten, e hup familjen, do të me bo menime të mëdha se çka mund hup në këtë në këtë jetë tane, të koftë se përfundon me hi deri në derë të burgit qëtu. Dera është e madhe për me hi, e vogël me dal. Ju kisha lut gjithëve, rrini familjes afër, nuk ka ma e shenjtë se familja, kum gabu edhe unë. Mu ma ka marrë menja se a puna jem që e më e mire, apo a nuk i shkon kërkun hiq, a i shkon puna zero krejt. E kisha bo apelin se gjithsecilit të kqyr veten, të run veten, të run familjen, të merr një rrogë mesatare, do të punësohet, do të punon, mos të vazhdon me sene të këqija se o rënd këtu, si për familje, si për krejt. I kallaj shumë me kuptu të një sen kur është i keq. Mos shko rrugës keqe, thirr naj shok, se e sheh po do mu bo diçka, tërheku, mundesh mu tërhek. Dhe mos sadiki ka arrit teknologjia, krejt mundesh mi ditë edhe mes teknologjisë çka është e mirë e çka është e keqe. Po nuk kur jam ra n'burg nuk u kon qëto teknologji për me ditë e për me asime. Ka variante boll për me ik të keqes, me kqyr me gjet naj punë, mos me nej. Puna po munden me gjet tash, tash po ka punë po bojnë boll. Po, bohet dallimi, qysh nuk bohet, thaj. Si e sheh si po menon, po vjen të fat, hajde bëjmë atë, hajde të shkojmë këtu, hajde këtu, kështu ti duhesh me kuptu vetë për çka po të thirre, çka po ta syne, jo që duhesh me pyet. Pse po më ku, pse me bo ato, pse me bo këto, po kupton. Dhe o kur të thirr dikush, hajde për çka po shkojnë, duhesh me pyet për çka po shkojnë, çka po dojnë aty. Duhet me pyt, nuk ka marrë veç, nuk është vëlla në qeshu në firmë, shkoj me to, ku shka nej, shka jam unë, nuk është ajo. S'është ma ajo kohë. Ai nëse do me përfundu, le të përfundon vetë, s'ka nevojë me marrë mu me vete, hiç. Mos punu me shoqëri të keqe. Mërzitesh, merr ai vëlla, ai djalë fëmijës, ai dajë, dilni diku n'pije naj kafe, hajde naj darkë, hajde në shpi. Kjo është. Për tri le të kanë kujdes, mos përfundojnë n'burg. Kjo është. Përfundove qëto nuk bi më kurgjë hiç. Krejt botën me pas kur përfundon qëto jetë zero. Çdo këshillë tjetërkujna më ka duk nënçmim, mu më ka duk që ma i aftë se ajo në çdo lami, ma i fort, ma Shakor me me përdor trimni është me kqyr njeri punët e veta, sistemin e jetës vet, me kriju familje, me ecë përpara, me jetu jetën pak sa na ka dhënë Zoti jetë, Me lanë përshtypje sene gjana të mira, që është qa kena kapërcy, kena kapërcy tash, s'po du marrë si duket vetën se kom bo qa kom bo. Po mos mu merr ma me sene të kota, ato janë sene të kota. Të është ma të jam është kjo. Ma mirë për kem të tucit se vorri trim. Trimnia është budallaki, budallaku ma i madh që ekziston. Po, më dini bi rekao da nikad ne krenu mojim putem. Nikad. Da prvo stanu izbroje do tri ili da se savjetuju sa najbližim članom porodice kojem najviše veruju, da kažu svoj problem koji imaju, pa ako ne postoji neka druga mogućnost, tek odu lepo u policiju i ova policija treba da se zna koji je njihov posao. Bilo koji problem da je. Bilo, bilo koji problem da je. Jer ovo što sam ja uradio je najveća greška zato što sam ja uradio sve sam na svoju ruku. I, znači, to bi bio moj savjet za omladinu, da ne rade stvari na svoju ruku i najviše što mogu bilo koje vreme, bilo kakva nervoza da je u pitanju, samo kroz rad mogu da izlečim. Samo kroz rad. Samo kroz rad. A što se tiče države, voleo bi državu da nas kao osuđenike tretiraju na, na način da nas što više obrazuju, što više edukuju, bar u vidu zanata. Jer svaki rad kroz ovu instituciju jesmo mi krivi, ali opet od nas mogu da se naprave bolji ljudi. Samo da se da neki zanat, da se radi, da se radi, da se radi. I o, ja, mislim, ja mislim da takav osuđenik neće moći da ponavlja više dana. Ako je on naučen da radi, radi, radi lek za sve.